Prokuroria e Dibrës ka përfunduar hetimet për dosjen e bujshme 184 duke marrë të pandehur 4 persona. Robert Aga, ish shef komisariati në Dibër, akuzohet për shpërdorim detyre. Drini Gjeci, ish drejtori arsimit, akuzohet për shpërdorim detyre dhe kanosje të zgjedhësve. Nuri Meda, zyrtar në njësinë administrative Tomin, akuzohet për shpërdorim detyre, ndërsa Hasan Hoti, zyrtar në njësinë administrative Lur, akuzohet për kanosje të zgjedhësve. Ndërkohë, për pjesën tjetër të personave nën hetim, Dionis Imeraj, Imer Lala, Arben Keshi, Bekim Krashi dhe Afrim Mikli, mësohet se është kërkuar pushimi çështjes. Prokuroria ka konstatuar se ata kanë kryer veprën penale të shitbleris së votës, por për shkak të tejkalimit afati 3 vjeçar, vepra penale është parashkruar ndaj s'mund të merre në përgjegjësi penale. Dosja 184 kaloi për kompetencë disa herë nga Dibra në Tiranë mes ish prokurorisë së krimeve të rënda dhe më pas SPAK, e cila në fund e la në kompetencë të prokurorisë së Dibrës.